Jeni më komod Sulejman Rushiti në rolin e regjisorit apo në rolin kur duhesh të luani të ministrin? E bëj këtë pyetje në këtë formë se edhe duhet të jem shumë direkt. A mendoni që keni luajtur ministrin kur keni qenë në qeveri? Në aspektin e politikës, njeriu dëshpërohet kur shikon që ka qenë pjesë e një skeme shumë të errët, pjesë e një manipulimi shumë të madh. Do të thonë unë dhe shumë të tjerë kemi qenë të gënjur dhe të manipuluar dhe të mashtruar. Përsa i përket marrëveshjeve politike.